Arritja e marrëveshjes me socialistët filloi me kosto politike për demokratët që u reflektuan dhe në mbledhjen e grupit të drejtuar nga Gazmend Bardhi. Negociatat që japin fund skenarit të kaosit në kuvend nuk duart rokiten nga të gjithë. Tritan Sheu kritikat e tij shprehu dhe publikisht. Realisht ne duhet të koncentrojmë aksionin ton politik në atë që është ngjarja më tragjik, më e rëndë ndaj opozitës, që është izolimi politik i kryetarit të partisë. Dhe ky aksion duhet bërë i tillë, brenda parlament, jashtë parlamentit, me komitetin ndërkombëtar, në çdo tribunë dhe çdo mundësi që jemi. Fjalët e deputetit të rithemelimit nuk tingëlluan mirë për Bled Jon Albatin, i cili kujtoi kolegut të tij se nuk ishte bërë asgjë për aksionin e bllokimit të parlamentit. Përplasja me tone të larta mes demokratëve për pak përfundoi në konfrontim fizik. Ndryshe nga dy kolegët, Ervin Saljani u tregua më i moderuar në reagim. Për deputetin demokrat, negociatat me socialistët mund të dëmtojnë gjithë aksionin 5-mujor të opozitës. Në normalitet nuk themi se jemi ulur me ramën, por nëse e vendosin vetë. A jemi ne që nuk marrim pjesë me vullnet në konferencë kryetarësh? A është qeveria në të njëjtin pozicion që thotë riformuloni kërkesat në konferencë kryetarësh dhe me ligjin e ri për komisionet hetimore merrini? A është qeveria që thotë që me mbarimin e afatit të komisionit bipartizan të reformës zgjedhore do të kalojmë tek ligjet? Çfarë fitojmë ne nga ky aksion? Po bëjmë lëvizje të gabuara dhe me pasoja. Në apelin e deputetëve të thirrur nga Gazmend Bardhi mungoi sërish Jorida Tabaku, e cila këtë të martë provoi e para efektet e marrëveshjes pasi ia doli që bashkë me kolegun e saj socialist, Toni Gogu, të drejtonte qetë një takim të këshillit të integrimit.